Për pjesën e ChatGPT-s, gjithë e përdorin dhe është okay, aty mund të vazhdojnë që të jenë. Për sa i përket pjesës së content writing, për pjesën e blogjeve, artikujve, email marketing, është Jasper që është që ne kemi testuar dhe na krijon fushata goxha të mira për sa i përket content writing. Për pjesën e imazheve, i pari që ne e përdorim shumë kompaninë tonë është pjesa e Midjourney, krahasuar me DALL-E. Midjourney është më përpara, ndërsa DALL-E është më e fokusuar te pjesa e animimeve, te pjesa e më filma vizatimor ose gjërave që janë më fani ose më të përqeshme, sa profesionale qëndron Midjourney. Më profesionale akoma për artistët, për sa i përket i këtyre imazheve ose përpunimit të këtyre informacioneve, gjithashtu është dhe Leonardo.ai ose Leonardo.ai themun, që gjithashtu ndihmon të gjithë artistët që kanë projekte të ndryshme artistike, kulturore që do vendosin ato puzzle-et e tyre dhe kjo është shumë e mirë. Ndërsa për sa i përket videove, ne përdorim Runaway që kemi bërë edhe punoj me klientë të huaj që na kanë instruktuar të mira dhe gjithmonë ata kur nuk kanë një postim ose nuk kanë produkte të gatshme, na thonë gjithmonë që mund t'i bëjmë inteligjencë artificiale dhe ka filluar dhe një ndërgjegjësim nga ana e klientëve dhe i kërkojnë vetë. Gjithashtu është dhe Luma.ai që është më profesionale krahasuar me Runaway që bën video akoma më të mira dhe edhe materiale ose ndoshta platforma që i kemi vetëm si foto si imazh, ato arrin që të kthejnë duke folur. Edhe foton tënde për shembull, nëse ti do më japësh mua një foto tënde, unë jam në gjendje duke përdorur këto programe, ta vendos aty, jap një përshkrim, dua që Adelina të flasi për inteligjencë artificiale ose dua që Adelina të më bëjë dhe kemi gati.